elementare për një shoqëri dhe për një kom. Këtu në 8 vite është arguar mbi 26%, 27% e popullsisë. Këtu në 8 vite janë mbyllur me qindra shkolla. Këtu në 8 vite është përgjysmuar numri studentëve. Me mira intelektual të diplomuar janë larguar nga Shqipëria. Në 8 vite, një lloj si në diktaturë, diktaturat kanë një tipar kardinal, ndalojnë kohën ose ngadalsojnë kohën. Në gjatë viteve të diktaturës, pothuajse çdo gazetar që vinte në Shqipëri fillonte shkrimin e tij në vendin e kohës ndaluar. Por po të marrish treguesit tek ne, e vërteta është që ne sot jemi në vendin më shumë se të ndaluar me treguesit që kemi, dhe ne i kemi krijuar këto tregues, kemi rënë këto tregues me politika shtetërore.